të vjetrën merë të rem për të përfituar 20% ulje. TP Home sjell pranë jush produktet më cilësore për arredimin e shtëpisë tuaj, duke filluar nga dhomat e ndenjes, dhomat e gjumit, sete divanesh dhe koltuqesh, si edhe një shumë llojshmëri dekoresh për shtëpinë tuaj, për ta bërë ambientin të ngrohtë të përshtatshëm për çdo sinë të vitit. Përveç mobiljeve të mëdha, dekoret në stilin modern edhe klasik do t'i gjeni me 35% ulje. Gjithçka për arredimin e ambienteve tuaja, si shtëpi, vila dhe zyra. Gjithashtu, TP Home është kompania profesionale për arredimin e hoteleve. TP Home, 50 vite eksperiencë në arredim. Vjen pranë jush në këto festa duke ju ofruar cilësi të pakonkurueshme dhe çmime të arsyeshme. Na vizitoni në showroomin ton, Autostrada Tiranë-Durrës, kilometri 11. Na gjeni në qendrën Hibrid Tech Emigres.